E kemi ajetin 28 të kapitullin Keth, ku Allahu te baraka wa taala na flet për një kategori të njerëzve të cilët nuk e kanë marrëdhënien dhe raportin e tyre me vdekjen si duhet. Do të thotë çësja e tyre në raport me vdekjen është çësje e gabuar. Thot Allahu te baraka wa taala, "Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wa taba'a hawahu wa kana amruhu furuta." Dhe ti, o Muhammed, asesi mos u dorzo para atyre njerëzve që zemrat e tyre janë të zhytura në shkujdes, janë të pakujdesur përballë përmendjes Allahut te baraka wa taala. Wa taba'a hawahu, si rezultat i kësaj që këta jetojnë në këtë formë, do t'i kthehemi prapa jetit, këta janë të atill që janë bë rob të epshit të tyre. Dhe pastaj si rezultat i kësaj të dytës, wa kana amruhu furuta, atëre këta të gjitha gjërat i kanë gabim, të gjitha gjërat i kanë të rënuara. Ajeti 28 i kapitullit Kef na flet në fakt për këtë mendësi. Do thotë mendësia e atyre njerëzve të cilët nuk kujtohen dhe nuk kujtojnë jetën e tyre pas vdekjes. Edhe nuk e kujtojnë këtë moment, po edhe nuk kujtohen për jetën e tyre pas vdekjes se çfarë do të jetë ajo. E Allahu te baraka wa taala na përmend në ajetin 28 të kapitullit Kef se në çfarë derëgje të palakmueshme mund të bije njeriu kur ai i lejon vetvetes së tij me ardhur deri te kjo gjendje. Do të thot Allahu subhanahu wa taala përmend, do të thon ajo faza e parë, e faza e parë e cila është shumë e pakëndshme, është kur njeriu provon dhe pranon me jetu në jetën e kësaj bote i shkujdesur nga Zoti i tij. Kur njeriu e pranon që statusi i tij tjet ai gafil dhe të zhytet në gaflet të thellë, në shkujdesje totale, karshi krijuesit, karshi përkujtimit Allahut, karshi obligimeve që krijuesi neve na ka obligu në jetën tonë në këtë botë. Prandaj Allahu i madhrishëm i sugjeron të dërguarit ton duke i thënë: "Wala tuti, ti mos u dorëzo asesi dhe mos lejo që të jesh ti në diktatin dhe në frymën dhe mentalitetin e kësaj kategorie të njerëzve." Cilës kategori të njerëzve? Këta të cilët jetojnë komplet të shkujdesur përballë përkujtimit të Zotit të tyre. Dhe një formë e kësaj shkujdese është kur njeriu totalisht nuk përkujdeset për marrëdhënien dhe raportin e tij për vdekjen. Do të thonë, një prej formave më të egra të shkujdesjes apo një prej formave më të rënda të gafletit që një njeri mund ta godet dhe mund ta mbulojë gafleti, shkujdesi, është kur ky njeri nuk e çon kokën fare për raportin dhe marrëdhënien e tij me vdekjen dhe për vdekjen.